Mirëmëngjes. Mirëmëngjes të gjithëve. Ju uroj një ditë të bukur edhe të mbar. Tashmë u bën rreth 8 vite që librat jo vetëm lexohen, por edhe mund të dëgjohen. Dhe është diçka e bukur që teksa qëndron në ecurin të ndër të ditës të shoqërojnë personazhe, autor, subjekte, faqe librash, edhe të rëmbejnë për krahu e ti të zhytesh natyrisht në një lexim që lidhet me dëgjimin. Në sajt volumi.audiolibra.com, këti websajti i cili ofron falas libra, letërsi, autor, subjekte, personazhe. Diçka e bukur, shumë frymëzuese, shumë formuese të kesh me vete letërsinë kudo që të ndodhesh. Në qendër të kësaj iniciative, të këtij produkti kaq të bukur, artistik, kulturor, letrar, si promotor qëndron një zonjë, një personalitet kulturor në gjithë ecurinë e saj, frumzuese dhe iniciatore, zonja Violeta Volumi, e cila është dëftuara ime e këti mëngjesi. Profesoresh, mirë se keni ardhë. Faleminderit, mirë se vjeta. Faleminderit, Merit. Gjithmonë modestisht, dhe kjo është cilësia e njerëzve të kulturuar dhe madhështor. Faleminderit shumë për çdo gjë që duroni. Ne kemi biseduar dhe herë të tjera për audiolibrin. Megjithatë, unë kam pa zjarrin e pasionit tuaj. A vazhdoni ta keni përsëri, megjithëse kanë kaluar disa kohë dhe ju qëndroni në këtë iniciativë tuaj? Faleminderit për pyetjen. Është ndër elementet që shumë herë më bën të hezitoj të panoj intervistë që më kërkojnë në një televizion. Sepse them, po, unë i kam thënë, unë nuk e kam më atë të folonin e dikurshëm kur më dizëlojshin sytë. Në fakt, nuk është ashtu. Çdo, ashtu si kurse për njëri unë, çdo mosh ka pasionet e veta, ka knetësit e veta, dashurit e veta, realizimet, ashtu edhe për audiolibrin, ka moshën e vetë. Tashmo boni 8 vjeç, dhe 8 vjeç nuk janë pak. Akoma kam atë momentin e parë kur një nip Juvent Lopçi më thotë, përshëndetje, më thotë, të zëret pata 4 ditë ko ula edhe ta realizova website-in. Sinqerisht akoma dridhem se më dukej një mision i pamundur. Ishte një knajtësi shumë e madhe që përvoja çdo natë pra se më ra me fjetë atër kur njëri ka kohën më të lirë, dhe ideja që ta bëjmë edhe në Shqip, se ja, po një nërmarje që kërkon të mështetje ekonomike, mështetje përsa i përket IT-s, që në atë kohë nuk është para 8 vitesh, nuk ishte këto nivele. Kërkonte që njeriu për me dëgju librat duhet ta kishte internetin gjatë çdo kohe. Sot nuk është kështu edhe për volumi audiolibra. Me qenë se fal një aplikacionit realizum nga një dashamirës që e don librin, audiolibri sot mund të dëgjohet, mund të shkarkohet në celular, edhe mund të dëgjohet edhe kudo që të ndodhesh. Edhe kur je në avion që e ke të fikun telefonin, internetin. Edhe kur je në shtëpi dhe s'ke internet, edhe kur je rrugës dhe mund të kesh zona që nuk ka internet. E pra, këto 8 vite kanë sjell mbase uljen aty pasionit të marrë ditëve të para, timin të familjes së gjithë nxënësve të mi, që sapo isha shkëput medaljen pension. Por kanë plëcu gjepa tjerë, dhe është boj një gjo si një zoja randë, është që është plot.
është plot me Kini shumë pista në të cilat 1160 tituj 1160 libra. Nuk janë pak. Tu e menoj që ka libra që zgjasin edhe 13 orë lexim, siç ka qenë Sapiens, siç është Ana Karenina, siç është Sonja Bovary. Dhe është një volum i jashtëzakonshëm pune për me realizu ato orë, gjithë ato registrime, pastrime, hedhje në internet, hedhje në YouTube më vonë, që e kam bërë. Kështu që në format ndryshme pasioni rigjenerohet, lind një shkëndijëri, vazhdan. Në fakt, gjitha i bashkon ajo përgatitja juaj e hershme, pasioni juaj për librin, për letërsinë, për gjuhët e huaja, për shkencën, sepse ju keni qenë mësuese fizike, jo letërsie, por letërsinë e keni pas këtu brenda më mirë se gjithkusht tjetër. Dhe ky pasion nuk është mbajtur për vete. Kjo është e bukur. Ky frymëzim që ju keni marrë e keni dhuruar edhe të bashkëpunëtorët tuaj, por ndryshe nuk e keni frymëzuar që ata të jenë përreth jush për të realizuar gjëra të bukura. Shiko, Merit, gjithmonë kur njeriu ka një zjarr mren, sa do formë primitive, modeste që ta ketë anën e jashtme, e rrezaton tek tjetri. Më i men ishim në gjimnaz, unë atë kohë po lexojsha njerëjon që qesh, në vit dytë kam qenë, dhe kur kthehesha në shkollë, të regojsha në një moment, në një episod, më sa duket që atëherë do ta kem pas dëshirën t'ia transmetoj atë kënaqësi të pafund që mbjep mu libri, t'ia transmetoj tjerëve. Ka qenë forma latente. Më vonë, të i pa e të i menu me i përvecu me i bo edhe të vetat. Kështu. Po nuk jeni ndalë librit asë njëherë, ja. Sepse ju zotroni edhe gjuhë të huaja. Atëherë, një ndërë pasionet kanë qenë shkencat të parat, dhe letërsia e pa ndërë për herë. Ka qenë të manë si një lumë i qetë me një shtratë të gjanë që nuk bënë zhurmë, po që të mërë me vete. Dhe periudhen ku kam ledzu më pak se sa zakonisht ka qenë periudhe e fakultetit, me që ati ishte fizik ma, pa, me gjitha të ma i mend ka qenë biblioteka e gjuhëve të huaja, ka qenë tek rruga Elbasanit që të ashtë jeshtë rekonstruktu, edhe një pjesë mire libra ishin libra të nalum me një ratë kuq e prezervum. Kur shkon shpesh një herë, 2, 3, 5, i bën mike dhe biblioteka. Krijon pak besim të kato. Dhe më rrita me marrë, më i mën atjerë për e të parë kam lexu, ishte akoma i pa përkëthym, Vdekjen e Ivan Iliçit, Sonatën e Krojt, rrit, në italisht kuptohet. Që më rritën me i nxjerë edhe prej bibliotekës, që nuk duhe i nxjerë. Edhe unë fluturoja, isha si në qelbin e shtatë. Mbase jo gjithë kohën një kushtova totalisht fizikës në atë periud, po sa do shmange e vogël që ka qenë vetëm për letërsin, një pasion i pandarë. Letërsia është një pasion që edhe një formim, sepse aty përmblidhet gjithë përvoja njerëzore, gjithë ecuria, gjithë historia e zhvillimit të shoqërisë, edhe e historisë apo jo. Edhe ta mbash këtë pasion dhe këtë zjarr kaq të gjallë, kaq të ndezur, edhe të shpërthej natyrisht në mundësinë më të parë që mund të jepet, atëherë kur fizika qëndroi në regjistrat, në librat, në semestrat dhe fund viti, erdhi ky zjarr që ndezi atë llavën. Edhe që përfshiu pastaj të tjerët. Ashtu është.
Ka qenë viti i fundit para se me dalë në pension, kur unë e kisha ideu të ashtu si duhet t'ishte. Kisha pa disa faqe audiolibra është në botë në vazhërtare, si liber, audiobooks, platë mi fjalë. Ka qenë një iniciativë që vazhdojnë tjetë, më pak e zhurmshme që thotë libra duhet jenë falas. Edhe unë në gjithë registra, në gjithë tabelat e gjitha klasave, ja shkryisha të fazën e famshme, books should be free. Në mënyrë që edhe të fëmit me u kultivu ajo ideja që nëse më nesër edhe me kontribu për librin edhe në fakt kanë qenë lexuesit e parë unë me të vërtet dola në pension po diçka kishte met nga jo shkëndija e librit për ta absolutisht po edhe u treguan shumë të gatshëm më kanë lexu plot me Zweig, me Kim Mehmet, po mundohem me disa për tyna, me Herbert Wells, me Fermën e Kafshëve, e tjerë, e tjerë. Kanë vazhdu për pralla, për disa vite me dhanë kontribut, duke që në të student të mjekësie që kishen në artes pratë. E kjo është frëndzime, a? Ajo, dëshira dhe dëshuria për letërsin, por një kosishtë ajo që unë e kisha pasë. E pash që qëndron të edhe tjerët pra na i do t'ishte një punë e jersë e konshme që mësusit e letërsis do t'ishte ndihma më e madhe që i bëjnë njerëzve jo, Violet me vazhdu me kultivu të nxamësit e tyne të ato që shifjet që e kanë pasionin dëshirën për me vazhdu me dhanë cili ka qënë libri parë që ka realizuar audiolibra? Libri parë ka qenë një libër shumë interesant më kishte met në kujtes që më 20 vjetë më parë para se të fillon të audiolibri ditari i Evës edhe i Adamit i Mark Twainit po si e zgjodhët këtë libër? Po e kisha lexu trajtoj kjo gjë me atë humorin e jashtëzakonshëm Mark Twainet dhe ule për këtë eva e për këtë vet pa tjetër pjesa e parë që është ditari i Adamit pjesa e dytë që është ditari i Evës dhe e fundi që është një mbyllje e të dyve e më ka lexu Gentiana Gentiana Dani Daka e përshëndesin është kisha nevoj që prezentimi të bëhej forse të shkëllqyra e kisha nevoj që prezentimit bëjë një mënyrë dinjitose. Unë nuk kam studio. Unë mundova me kërku në i nimë të në janë e për të bërë registrimet. Të inkurajoj apo të dekurajoj e puna, se pasioni është tjetër, po puna për realizim. Thash, ishte ndim njështë se kun ishte madhe fakti që Geti kishte një eksperiencë shumë të madhe. Rrëdhim është atë zëri, shtrirë, e po të shojsh në ato kurbat me të njëjtën tonalitet nuk është si që fillestar si mund ndodha koma që fillon zbret kurse asaj kishte një konstant profesioniste ishte që ishte profesion dhe folse e radios pastaj vazhdova në një gjë edhe vet me nxënësit dhe punë është tashmë një histori si e me një impaktin nga anë tjetër e produktit ai që e merr qartë ju e duroni dikush tjetër e kjo është shumë më e madhe njerëz pa tjetër nuk po shkoj larg dhe mas dite disha që do të visha këtu hapa në shtip laboratorit analitik si që ka YouTube e ka dhe faqa volumi audiolibra.com dhe me dolen në momentin ati tje punësin me pa sa janë në linjë kush janë sa është kozjatja kur janë fut dhe kur dalen kozjatja e ndjekjes është e detajume edhe në orën 2 ishin 20 vet provova të hapë se nuk kam kohë me u marrë dhe me pa pa, me pa anën tjetër qartë në orën 8 ishin 19 edhe në orën 10 ishin 50 do të atje vazhdimisht është një shpi e madhe
është një sallë biblioteke ku futen, marrin atë që dojnë falas në idealiste ikin postaj vinë prap si pas nevojave që kanë si pas kohës që kanë sepse është dhe letërsia që ti e ndjek pak pastaj ajo të rëben po bëj një punë dhe do kthehen prapë e njëjta gjë vuna dje pjesën e fundit të madrigaleve të Martin Samet mu më ka impresionu shumë si libër sepse është shumë i lidhur me natyrën krahas në tekstit që ka filozofik jetën e vetë më radhë atje personazhi në duke është një breshk që i vënë emrin e një vajze dram ja. Edhe në momentin që unë e kisha përgedit dhe isha të jahedh pa plëcu gjithë kanalet ku hidhet në YouTube, hidhet në Facebook, hidhet në Pinterest, hidhet në plot ata që ka mundësin, në është kush e ka mundësin e ka marrin, pa është ideja dhe pa e përfundu procesin pa i bëmbu pash që kishte fillu me njerë mu në gjo, këte janë knetësit janë telefonatat që më bajnë në njerë kur unë për arsyt nëryshme mund mos punoj se më dhem kurizi dhe nuk mund të rinë kompjuter se mund t'jem migrin dhe gjana që do t'kalojnë gjithmonë pa tjetër dhe më vjen në një telefonat Violeta je mirë? Pse, a je në puna po? Edhe a je gjallë? Ja, nësë diskutoj me shumë delikates me shumë delikates bëhet pytja e shof që po presin kërë është frymëzimi më i madh për të fut rifut punës elementi dytë është që rësia mund sjellin të dëgjosh diçka që të pëlqen shumë do unë do të gjej kohën do të ulem edhe do të përkthej në momentin kur nuk është në Shqip edhe do të dhe biblioteka më shkon me marrë një libër thu, a mundem a nuk mundem kam apo s'kam të drejt një propozim që të bën një leksuese vetë si që më ka ndodhë me Engeledën dhe thu, në kam një këtë libër dhe të kisha qef me lezu a mund ta bëj pra janë disa kanale sa po desha të thoja si bëhet përzgjedhja kësaj letërsie që është e mirë është e vlera ardhjet për urjet që pastaj në varësit kohës mundësis cilësis o regjistrimit sepse në kërastis disa raste jo pak që mas një punë e jërë se kënë ishtë madhe që është bëhë për një libër si që është Fahrenheit për shumë tre herë e kam andor aty e kam akoma në kompjuter se më dhëm puna që është bënë lezimin me shumë pasion po me shumë shurë mas fondit që me gjithë mundimin nuk kam arrit me i pasion audiolibri ka një standart letrar dhe standart realizimi realizimi pasaj ndodhet ndahet tek deklamimi, por edhe tek realizimi teknik. Patjetër. Është diçka që unë ja kam kërku atyre që janë të gatshëm për të lexuar. Që na nuk pretendojmë me audiolibër që të ketë deklamacione siç është teatri, po shumë artistike. Sepse në fund-fundit na kur i lexojmë librat, i lexojmë me zanin ton. Edhe po t'ja lexojmë një fëmis, një njëri o tjetër një të smurit e kërvati që mund të kërkojnë me lecu i libur nuk shkojnë me zgadhë një aktor e bëjmë na atë knajësia që tjepës është zani shpirtit e që e përjetan pra na edhe mundësisht me që një pastor i këthjelt i lecum sakt se janë shumë edhe emra fjalë që jëtë gjithi dim që dhe dronë në shumë herë me në rrë me riboj pjesë regjistrimit me kopju, me evu në një herë e gjenë këta që njerëzit gabojnë me gjuhën edhe të shkrum edhe të shqiptume e shof edhe si problem formimi por ju e keni princip që
këto gabime të jenë shumë shumë të minimizuar. Me fjalë mundohena me mirë kuptim që që mena që lëre pastaj ato fishkëlyset që nga një herë më kryoj një pun të jashtëzakonshme. Për rastis shqipje ka shumë sha. Ja, mena kësa ishin tre. Sa dhe fishkëlluese kur flet bezdis nuk bezdis rall në njerë bezdisin shumë kur e një gjon lipër në njerë me të vërtet bezdis a të sa detrohesh në është ta mërën e një fjalet me kap dy modifikime me ull volumen, me mujt me ndru tonalitetin qa laboratorit është një pun e jeshtë zakonshme jam me fat kur materiali më vjen goxha i pastër. Frutoroj por ka raste kërkesa tue janë po mos janë hitë kënajtësin ati që është të një që e vërtet po me sa sho shpesh herë ju përktheni vet duke qenë njose disa gjuve të huaja po ju thash me qenë se unë në gjoj vet edhe me sugjerime të miqve në një gjusi, le gjusi atëherë ulem edhe për këtë që është knajtësia jame mësne për të bëmë e bullshit se katë për këthy mund katë për këthy mund që të del mesajji po si kur bën gërvër si puna e karikës për levizion shumë për e rëndësishme është me ba me folëshqip në kuptimin që në kuptimin e plot fjales që mundi lirëshëm mundi si kur gjithë shka është menu shqip dhe është folëshqip është një kontribut donë kohën e vetë, donë punën e vetë ka përgjithsinë e vetë gjithmonë mërëna limiteve të mija me të modeste se nuk kam qenë kur specialiste e kësaj pune as edhe e audio libris as edhe letërsis po është dëshira e madhe gjaj mërkullushma ka një kategori njërëzishë mu më frëmësojnë vërtën me më frëmëso me më kërku me lypë se të e më natë që ditë që është kategoria njërëzve që nuk shofin mirë që nuk mund t'i rezistaj kërkesës të... Ju bëjnë nga i herë dhe kërkesat dhe qante? Po. Dhe jam mundu maksimalisht me va kërcu. Farë humanizmi në këtë rast. Është një qëka se dërsa dikush e bën një kërkes dhe qante dhe të që e ka me shumë pasion, me shumë qef, shumë njësi do t'i ketë transmitu, atërëtëm prit njëri që më rëmonimin me më thanë dhe nuk më ka nodhë kur që të mos mbetem e knaqën në realizimi asaj kërkesë kjasht jo gjitha mundi bëve kanë ditë me drejtën autorit po pra se duhet këtë ka disa regula shumë libra jam detyruar me heq me gjithë se ka qenë i punë shumë e madhe në rrafa po ka autor jam duhet me punu edhe në i truk në kuptimin që e kam heq për i faqes audiolibrit atër e kam kalu në YouTube ku është pak më i vogë është më pak zyrtare në YouTube që farë adrese kene? Violeta Volume kaq YouTube Violeta Volume biblioteka juaj audiolibri është interesant, a? Është jam mundu me pas në fillim, është e konceptu me pas libra romane, tregime, novela poezi, poema libra historik me pas ese me pas tana lojet e gjinive sekonisht janë të tana dikun ma shumë, dikun ma pak aty ku është pasioni, ka një qik ma shumë Shqiptar dhe të huaj me shqiptarët për fatë keq pak eci me gjithë është audiolibra shqip sepse është problemi drejtës autorit në kun një mënu me shkel
kur më kanë të rek veshin, e kanë të rek, i kam kërku, për shumë nuk e arroj në periudën e pandemis, puna e mami ka qenë kolosale, më kanë imu shumë Adi në atë periud. Përshëndetje Adi, hoti. Dhe sepse njërësit ishin në përshpije, në gjithë botën audiolibri ka audio access ka pas në periud një boom më të madhë, sepse pa mundësia për me shku bibliotekat e mylluna, librarit e mylluna, edhe ato që e kishin ushim të përditshëm, atëherë ju sulen ose e-bookut librit elektronik ose librit me za të lexojmë. Dhe në atë periudhë me të ndrejtën kokën puna shumë pasionante. Më ka ndodhë me librin Gjuetar i Balonave. Më kërku ato ditë, me sa duket, nuk kush kishte sinjalizu, e kishin një gjuhu. Në është ta kanë folë fjallë mjera, dhe shpia bëtu se më njësë një email. Thotë, ju duhet ta hiqni, ja, të drejta të autorit janë tonat. E ju përgjegjë me shumë dëshamërsi, e normal. I them, e kam bo me nërgjegje këtë shkelje, sepse është pandemija. Dhe të lutem, a mund të mbajmë edhe 3 muaj? Edhe mu përgjigjen pa. Kjo difton që ka herë edhe për hirë të humanizmit, që është për fatë mirë, shumë i për apën. Edhe rregullat modifikohen, siç kanë thënë gjithmonë. Në fakt, a nuk ka autor të cilët thonë, unë librat i fal. Ka. Dhe këto libra që ai fal, t'ua japi ju, për shembull, shqiptar, bëhet fjalë që komunikojnë. Kjo më ka ndodhur me të njërin Skënder Themali. Ishte në shtatë plot. Dhe Skënderi i dhuroi bibliotekës shumë jashtëzakonisht. I dhuroi bibliotekës Shkodrës librat e tij. Dhe më tha Violet, nëse don, më qenë se e kam unë të drejtën autorit, mund t'i përdorësh. Dhe janë shumë tregime të profesorit. Cila gjini është më interesante për të ndjek sipas atyre shifrave që keni? Preferencat, duke fillu nga unë, janë për tregimet shkurta. Sepse unë personalisht, kur vjen koha me fjetë, 12, 1, 9, 15, si fjetë orë, gjithmonë vem me në gjuhë diçka, në mënyrë që ta shfrytëzoj atë kohë, nuk na del shumë kohë me lexim. Dhe kur janë gjata momentet, duhet ti ta kapi për herë dytë, për herë tretë. Ka plot gjana që do dojshë me në gjuhë, por nuk e gjej kohën me lexim një material që ka 57 kapitoj. Se në base të i kërku e humë 56-in apo të 24-in edhe ndërkohë që mesazhe për ato që janë penat të mëdhaja, të mira, të kalibrit për cilët e mi të regim. Pra në edhe për referenca e shumicës në gjuzëve, veçanërisht këto të YouTube-it, janë për të regime. E shofë që e cënë më shpet. Nuk me isim rapa romanet. Unë parë kërë folën bashkë, thash që romani të reshokt ka pas një, ju vetë maja, ka pas aj, ka pas ferma kafshve, Ana Karenina, etjere, të pafon. Një shikim të jashtëzakonshëm. Unë, ja thash si vlerë, është 63.800, pra 64.000 në gjime. 64.000 njerëz që janë futur në gjuhë atë libër. Çfarë shifresh? Masa dhe thot, si mos të frymëzojnë, dhe kjo më pa mërësi se shumë kush mund të mos e dinë se nuk e ekziston.
Po të pak të një ata 64.000 njërës e din nuk janë pak. Të pak të një ata e din që mund të futën. Sa bukur do t'ishte në form pak alegorike, po jo shumë serioze, t'ishte partia e audiolibrave. I do t'ishim ma të mirë. Besoj se ma të mirë do ishim. Për mu shë do t'ishtë asë një partij, për hajtë mu. Mirë. Kure me ndoni që keni nisur dhe vazhdoni me plot entuziazm dhe ritëm, sepse kjo pun pasionin ka në qëndër. Si ka evoluar realizimi teknik i punëve, i librave? Atëherë, këtu nuk është një progres i jashtëzakonshëm, sepse duke qenë pensioniste, unë fakti që paguaj faqen në fund vitit dhe tashti nëntore kam, është maksimumi asaj që mund bëj. Nuk kam mundësi më tepër në anë ekonomike për me kriju studio, me kriju kushte. Është jo kompjuteri që lodhet, duhet në ru, janë kosto, sepse ka kërkon një memorie shumë të madhe, zënë shumë dhe në duhen pa. Janë me qindra e me qindra gigabyte që konsumohen, atër detyrohen me rujt një memorie të jashtme, me rujt më stajt të tërkun se dhe atje fillojnë e degradojnë me kalimin e kohës. Me i kaluar në disje pra se cila ka kosta në vetë. Çfar kujdesi. Dhe dhe më shmonësia ekonomike për me kriju studio, me që askush nuk është letë për 8 vjetë, nuk ka qanë. Por progresi është bërë në këte që unë jam bërë një qikë më zoja. Naturisht. Tash më është një eksperiencë. E dyta, mjetet e lexuesve vullnetar janë bërë më të mira se që janë celularët me cilët mund të regjistrojnë. Keni një shifër bashkëpunëtorësh? Plot janë, është një numër mjaft i madh. Mjaft i madh. Prandaj nuk do më hyj me i falëndëru sepse është aq shumë sa gjë. Vazhdojnë me kanë. Jo vetëm në Shkodra. Jo vetëm në Shkodra, në Shkodra, Tirana e mbartin dëshirën edhe kur janë edhe studentë jashtë etj. Mrekulli. Po mirë. Për shkak të një prej studentëve që më ka lexuar Krim dhe Ndëshkim të Dostojevskit këtu në Tiranë. Ku shkoi studentë në mjekësi që ka nga Kreskoja në Padova. Më tha unë ika po unë e kam marrë me vete dëshirën dhe i kërkova me mlezu plakun dhe deti e me mbuajt që da jeshtë që ka pasi shikushmëri shumë të mirë. Përse të përket shikushmëris në kanalin tjetër tash në YouTube janë 760.000 shikime sa për. Këto nuk janë kangë, mund tush a i këto një kangë edhe merë 2 milion dëgjime. Shikime të vlerëta. Pa. Të një cilësia dhe kulturore. Dhe të kyrë në orë, këte janë statistikat e djeshme, janë 78.000 orë të hedhore. E fjallë, puna është punë kolosare. Se pas kam thanë, shumë keq partia audiolibra dhe. Po kësho është. Si mosha më e përqendrume këtë da janë të anët e laboratorit analitik të djeshëm janë nga 45 në 65 janë 54%. Më knaq jeshtë zakonisht shumë fakti që mosha 18-24 janë 14%. Nërsa 1065 është mosha e pensionit, janë 26%. Unë shfrytëzoj sifra të bukura me dashamirësinë tuaj t'i bëj një thirrje moshave të reja që të moshuarve që kanë shtëpi, nana, baba, vjera, njerëz që jetojnë vetëm që mund të jenë me që sot në celular me internet ka akses gjithkush. T'ja instalojnë një këto dyja. Sepse pajtë sa i duhet aty në që nuk shikojnë
po aq i duhet edhe njerëzve që jetojnë vetëm. Mesazh shumë i bukur. Është një shoqëni mesazh kulturor, por edhe human. Është zakonshme. Të dhurosh vlera me dashurinë e shpirtit. Kjo do të ishte pasion. Kontributi më i madh, jo vetëm thjesht për përhapjen, se për mua janë çështje statistikash. Unë do të vazhdoj përsa kam fuqi deri në fund. Kam vërejsh fisnikrin tuaj në realizimin e kësaj si përmarje. Por asnjëherë nuk u ankuat. A kishi pasur nevojën e një mbështetje institucionale për të realizuar më mirë, qoftë edhe studion ose diçka tjetër? Patjetër. Me fjalë tre do të ishin kërkesat e mia po të mundem. E përmenda parë, të shti du të përmend për herë dytë se duhet i mshoj mësusit e letërsis. Mësusit e letërsis, me që e kanë zgjat me pasion atë beg, me që e njohin, janë gjeni me matë pasionin edhe të fëmit, ta përhapin, t'i fusin punë, t'i motivojnë. Sikur nga një, dy, me ba, jo vetëm dhe të shtoj shumë numri, por aji që i filon e kap virusi. E ka dështirë me ikë, mësonaj. E ka dështirë. Edhe në kjo se ikë me dhimje. Sinqerisht, shumë nadhë. Elementi i dytë, sa më shumë mundësisht me shpërnda këto dy platforma, volumi audiolibra.com edhe fjurit e volumi në YouTube. Pra, website i volumi audiolibra.com dhe në YouTube, Violeta Volumi. Aty e gjeni, falas. Edhe elementi të rret, që me që mbytet, pa tjetër që ka nevojë për një mbështetje. Mbështetje logjistike do të qyshim me mujt me ba një studio të vockër ku ata që si kanë kushtet në artë në registro mu më vjen tur kur në kush më thet ku i ke studion që ti vitja registroj atje se edhe unë i thëmë ma zjo unë registroj e shpiti edhe mundësisht po ashtu po, një kompjuter i ri që të ketë kapacitet më të mirë, të jetë më i fundit. Unë detyrohem me çu, me rregullu, me hek, me zhduk gjana, me bërë adaptim, po që me fjalë ka nevojë për ndihmim, me thënë drejtën, po edhe kështu vazhdojmë. Ska gjë që të pengon unë shikoj që një iniciativ dhe e curi e til ka në qëndër zjarin e shpirtit. Çdo përfitim financiar është shumë i vogël para asaj kënaqësie që shpirtin, ndjesin, vlerat ti shumë fishon dhe ti ngrej shumë larë. Janë përfitime të jashtëzakonshme, humane, shumë humane. Zoja Volumi është në ratë parë një kapacitet i veçantë kulturor, por edhe shumë human. Falas, por njerëzit që nuk shikojnë. Për të gjithë ata që janë të vetmuar, për të gjithë ata që kanë pasion, po kohën e kanë, mund ta dëgjojnë udhtim duke bërë një punë, ashtu siç dëgjojnë në radio. Kemi edhe një konkurencë tjetër, Audiolibrashit. Por ka dhe një vlerë shumë të madhe, vullnetarizmin, e gjithë ati stafi që zgjerohet vazhdimisht dhe që ka pasion për të lexu, për të lançu vlerat, vetëm me kënaqësinë. Kjo është ndërgjana që më ka mahnit në fillim. Më i mend kur më shtekurdu edhe titulli ndikur flas para 6 vitesh në Tiran nga ata që janë specialist. Pse thone me kaq modesti? Ju e keni meritu shumë. Titullin?
I titullit është filantropia. Fitus, filantropia. Çmimi filantropis. Ku kam dhe më shumë vlerë, a? Vetëm atë fjalë që më kanë ardhur në atë moment ishte që unë fillova u gëzova, po ajo që më gëzoi më shumë ishte që kishte punëtar. Edhe unë mendoja që ishin vetëm jeta nxans, njerëzit e njoftun. Mendoja që shpirti i vullnetarizmit ka ikë. Mirë po ja. Për shumë një punë mjaft mirë kanë bë ato të qendrës rinore Arka. Që ka tri. Do doja që mundësisht edhe teatri qendra rinore atelier e gjithë ato që kanë shoqata të kësaj natyre me mujt me kontribus a Radio Shkodra. Radio Shkodra ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm prej shumë vitesh. Më frenon të fakti që nuk mund të vëmë higjienën, nuk mund të vëmë jetën nga njerëz jo kompetent. Më duke si me dashtë me e cënu. Sepse ka kërkesë, në është nivel. Unë në mendjen time tingëllojshin me atë kadencë, me atë brillant barbut, që nuk dojsha që me rama poshtë. Dhe në këtë punë më kanë ndihmuar Radio Shkodra. Të i fitë për prej është. Ose majmë në gjë krejt. Klejt, por janë emrat të tjerë kolegësh të cilët i përshëndesim. Me që më ka vënë dispozicion për këtimet e ti biblioteka e Shkodrës që edhe i ka bo jehon pa. Marin Barleti me festivalin e librit festivalin letrar keni patur një akses veçant zoti Gjovelin Qunin e përshëndesim me shumë mirë njoje dhe më thënë drejten tënë këtë njërës disponibel që janë në kuptimin e plot fjallës intelektual ju jeni imponuar investu kohë edhe dashni. Nuk e di, mbase shembulli i mirë është edhe një jetë. Është vërtet. Me siguri, këtë e them me siguri, në qoftë do të kishte qenë, do ta kishe vuajë falas, po me çmim gjithmonë ekziston mundësia. Në qoftë futeni te faqja, atë poshtë është çmimi, jo është, e kam vuajë 00. Me siguri që do të kishin ble, jo pak, unë do të kisha bë studion, do të kisha pas lek me pagu dhe faqen në base edhe me pi një kafe me lezusit, por për të mos privu pikisht ato dy kategorit prishta që janë pleqt dhe njerëzit që kanë probleme me shikimin kanë pranu çmimin që të meten në këto nivele. Merit faleminderës. Unë gjatë gjithë kohës që kam ndjekur, më duket se keni rrezatu tek unë një dritë shpirtit veçantë, fisnikrin. Dhe pasionin, dashurin, kontributin, qytetarin, e vlerat e një intelektuale. Bashkohem me të gjithë ata që na kanë ndjekur, duke ju falënderuar. Shëndet dhe jetë gjatë. Mbarësi dhe vazhdimësi shumë të bukur. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit.